shtuash në kodin e qeverishjeve dhe qeverive, përgjësia në këtë rast e vërteta është qështë ligjore dhe morale, por dhe si kur të mos kishte përgjësi ligjore, përgjësia morale e detyro ministrin të largohet me njërë nga detyra. Naturisht, kjo ka vetëm një kusht, që ministrit ketë minimum në moralit, gjë që ati i mungon. Kjo është. Ju personalisht, nëse do t'ishtë në rolin e Zotit Rama, do i kërponit ministrit të brëndshëm ndërheqen? Në qoftë se... Ju a kanë kërkuar dhe ju dikur të ishtë... Në qoftë dhe janë ndërheqen, dhe nuk ka ndodhë një rast që të mos ndërheqen, ose mos shkarkohen. Ligja jo. Është ligjë kjo. Nuk mund të jetë... Ndodhë një ngjarje nga më tragjike, një skafist i qeverisë, në një distancë 3-4 metra nga Buzrera, blou një fëmijë 7 vjeç me helikat e skafit të tij. Ministri, minimumi është dorëheqja, përveç saj, natyrisht, siç keni konstatuar, janë shkelur disa nene të ligjit për cilat kanë përgjegjësi ministrat. Duhet ishte ndjekur ky standard në kohën kur ishte Lulzim Basha ministri, dhe kanë përsëritur disa herë këtë pyetje. A mund të më thoni një rast ty kur ka ndodhur kjo, kur ka qenë Lulzim Basha ministër? 21 janari. 21 janari është krejtësisht tjetër. Erdhën i solli Edi Rama për të marrë pushtetin në dhunë dhe natyrisht në mënyrë tragjike, por ajo ishte një demonstratë që kishte sipas të gjithë komunitetit ndërkombëtar agendë marrje pushteti. Janë komunikatat, kurse voglushja e vogël kishte vetëm ëndrat e saj më të bukura për Shqipërinë dhe për Jonin, dhe kishte ardhur që të bënte realitet ato ëndra. Në një marë kishte ardhur nga Londra për t'i bërë ashtu. Ju po krahasoni gjërat më të pakrahasueshme. Dhe atëherë kërkua dorëheqja ministrit të brendshëm, sepse jo, sepse kishim të bënim me një akt për marrje me dhunë të pushtetit. Dhe atë ishte deklaratë OSB-s, qofse rikujtoni, kreu i radhës, që tha se agenda dështoj një agend për të marrë një pushtet. Pushteti nuk merret. Këtu, këta nuk janë për të marrë pushtetin. Këta janë për të vendosë para përgjegjësisë ligjore dhe morale çuçin e familjes. Se ndodh, çfarë ndodh në këtë vend dhe çuçi i familjes del dhe thur lavde për Edi Ramën dhe asgjë tjetër. Nga edhe këtu është mund të krahasoni në njërë, janë pa krahasueshme. Po. Zotë Berisha, nëse ministri nuk sharkohet, çfar aksioni do të ndjekë Partia Demokratike? Urdo? Nëse ministri nuk sharkohet, çfar aksioni do të ndjekë Partia Demokratike? Qytetarët, kjo është një protest qytetare. Ne jemi këtu, jo në një protest të organizuar nga Partia Demokratike, por realisht të organizuar nga qytetarët. Vetëm se, në rrasë se kujtoj, në kuvendin e saj, është deklaruar se merë fund koha kur qytetarët mbeten pa mbështetje të Partisë Demokratike në protestën e tyre. Ka që jemi në këtë. A është kjo vimësia e protestave që keni paranumeruar për muajin shtator? Jo, kjo është një protestë qytetare kur i paralajmërojmë si shtatë korriku, ne dhe më tutje. Kjo është një protestë qytetare. Nëse qytetarët do mbjellin sërish nesër, ju do të jeni sërish nesër në shesh? Urdo. Dhe nëse mbjellin në ditën e vjetër, unë shtesë tani. Kur jam apo si jam në shesh, ajo është një gjë tjetër, por Partia Demokratike mbështet plotësisht në protestë. Kjo është, domethënë, nuk themi ne se kjo është një protestë qytetare dhe në këtë rast ne nuk kemi punë. Jo, ne kemi punë. Kreministri Rama thotë se po përdoret politikisht kjo proteste. Njeriu i parë që politizoi protestën ishte Edi Rama, i cili shpalli vampir të gazetarët dhe politikat për faktin se shprehen revoltë e tyre, protestë e tyre për atë që ndodhi. Politikën... Rama i! Rama i! Rama i!
është Edi Rama që në vend se të shkarkonte me njëherë ministrin e brendshëm, por dhe turizmit, është Edi Rama që e politizoi në shkallë ekstreme, duke imagjinuar gazetar vampir, a e dini ju çdo thot? Dhe politikan për shtyrë. Po shkojnë.